do të zhvendosemi totalisht, do shkojmë shumë largë Shqipërisë, në një vend ku shpesh zgjidhet për të kaluar pushimet. Nuk e di nëse ke vizituar ti Dubai në Ermal? Kam në plan të vizitoj së shpejti. Do marrësh me vend? Po pse jo? Megjithatë do pyesim Albanin nëse do të na presi biletat, do të na presi atje në Dubai dhe të na bëj një guid. Megjithatë Albanin në këtë moment duke thënë o bobo, ç'mëzuri. Edhe nuk kanë ardhur. Nga cilët popuj të lashtë të kanë prejardhjen në shqiptarët, kemi në një lidhje direkte nga Dubai, Alban Lauka, drejtues vullnetar i projektit shqiptar të adn-së, Rrënjët. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirë se u gjej dhe shpresoj të na gjeni edhe ju në Dubai, meqense keni dëshirë më shumë tek. Mund të fillosh duke parë datat edhe të na rezervosh bileta. Po, hajde një pak si shpejt, se edhe një 2 muaj është koha mirë, pastaj fillon vështirësohet pak. Pastaj ndryshohet koha. Mirë, Rrënjët është një projekt interesant të vullnetarit, sigurisht e iniciuar dhe ideuar nga ana juaj, për gjithatë të cilët po na ndjekin në këtë çast, cili është qëllimi i këtij projekti? Të japim pak info të përgjithshme. Atëherë, ne jemi një grup vullnetar, projekti Rrënjët në Facebook dhe rrënjët.com është faqa jonë në internet. Jemi një grup vullnetar që mirëmbajmë databazën më të madhe të rezultateve gjenetike shqiptare. Këto janë rezultate që dalin nga testet e adn-së që shqiptarët vetë i bëjnë në kompani të ndryshme të huaja. Ne i mbledhemi, sistemojmë, i krahasojmë me njëri tjetrin, i krahasojmë me rezultatet e popujve tjera dhe po ashtu me rezultatet që dalin nga eshtrat lashta për të kuptuar më mirë prejardhjen dhe historinë tonë si popull. Qëllimi ynë është që të kemi një kampion sa më përfaqësues të popullsisë së sotshme, të çdo krahine të popullsisë së sotshme nga gjitha trojet, që të krahasohet sa më sakt me rezultatet e lashta dhe të popujve të tjerë për rreth. Nga e kanë prejardhjen shqiptarë dhe çfarë rëndësie ka për vendin tonë ky projekt Alban? Së pari njërë projekte tila nuk ka vetëm për ne shqiptarët, ka grupet të ngjashme që janë formuar prej kohësh dhe janë aktive dhe gjurmojnë të kaluarën e popujve të tjerë, përfshirë edhe popujt fqinë që kemi në Balkan, po edhe popujt tjerë. Dhe në çdo rast, dobija është plotësimi atyre boshllëqeve nga e kaluara që mbeten nga kërkimet që janë bërë deri tani, pasi gjithmonë ka më shumë për zbuluar. Në rastin tonë fatikisht ka goxha, sepse kemi boshllëqe në kuptimin që ka periudha të historisë që nuk janë të mbuluara shumë mirë me dokumente historike, thjesht për arsye të kushteve historike në për të cilat kemi kaluar. Kështu që të dhënat që ne vetë si njerëz mbartim në kodin ton gjenetik, në këtë rast na shërbejnë edhe për të zbuluar ato pjesë nga kaluara që kanë mbetur disi më të errëta deri tani. Ju thoni një proces i cili padyshim është i veçantë dhe kalon nëpërmjet një analize, sikurse është rasti i adn-së. Po si realizohet më konkretisht dhe për shembull në raport me kostot si ja bën? Ja ka kosto të lartë, cila është procesi që ndiqet nga aja të zhëja? Po, se cili që mund të zgjedh vetë se cilin test do që të bëjë, sepse testet kuptohet janë kompani private që i ofrojnë, kështu që ka teste me cilësi pak më të ulët, mesatare, më të lartë dhe çmimet variojnë sipas cilësisë. Se cili mund të zgjedh vetë dhe pastaj kur i del rezultati, e ndan rezultati me ne, bashkohet me databazën, mëson diçka për familjen e vetë dhe për prejardhjen e fisit të tij dhe ne vetë të zgjerojmë databazën dhe mësojmë edhe diçka më shumë për popullin tonë përgjithësi. Dhe që të them të pyetja për prejardhjen e shqiptarëve, nga ato që kemi deri tani, kemi të dhëna për gati 1800 fise nga gjitha trojet shqiptarë të sotshme. Ajo që shohim është që shumica e paraardhësve të shqiptarëve në vijat rurore, rreth 75%, do të thonë 3 shereku, kanë qenë në pjesë e fiseve të lashta të Ballkanit në periudhën e bronzit dhe të hekurit. Pra, 2500 deri 4500 vjet përpara, para arsit atëror të Shqipërisë, 75% e para arsve
atërorë të shqiptarëve kanë qenë në Ballkan, qenë atë periudhë. Një grup më i vogël, rreth 15-20%, pak a shumë në këto përqindje, është ardhje e periudhës shekullit 2-3 deri në shekullin 6-7, është periudha e dyndjeve. Këto janë tre çareku të lidhura me fiset e para slave që u futën në Ballkan pas rënjes së sistemit romak dhe sidomos të kuthirit të Danubit nga Veriu, domethënë. Dhe rreth 5% janë të lidhura me fiset gjermanike që hynë pak më herët gjatë periudhës romake. Pastaj, përveç këtyre grupeve, ka dhe një përqindje të ullët që lidhet me popujt para ilir, pra për para periudhës së bronzit, periudha neolitike, është një përqindje shumë e ullët me siguri 9-5% që vazhdojnë edhe sot në të njëtat troje. Po, si që thash, pjesa dërmuese, rreth 75%, janë linja që janë në Ballkan dhe paka shumë në këto troje që janë sot, pra në Ballkanin qendror dhe perëndimor, që 2500 deri 4500 vjet për para. E qartë. Mirë, cila është një familje, nga familjet e shquara shqiptare që ka dhe një kontribut të rëndësishëm në historin e Shqipërisë? Mund të përmëndim një nga familjet të cilat falë kontributit të tyre? Po, ndër familjet që kemi disa familje që dihet prejardhja tyre, përshkak se pasardhës të tyre familjeve kanë bërë testin e adn-së dhe kanë mësuar për rezultatin dhe prejardhjen e tyre. Mund të jap një ose dy shembuj, për shembul familja Frashri nga Përmetit. Po. Dihet që i takon hapjogrupit e V13, është një degë veçantë e këtij hapjogrupi që gjendet pak a shumë në të gjitha troje shqiptare sot. Prejardhja e kësaj linje atërore është nga Veriu dhe është shpërndar në troje shqiptare që në mesjetën e hershme. Ndoshtë edhe në antikitetin e vonë, po sidomos në mesjetën e hershme ka qenë shpërndarja e kryesore. Dhe faktikisht kush bën testin e adn-së dhe del rezultatin në këtë degë, mund të gjej shumë saktë, sidomos që se bën testin me rezolucion të lartë, se çfarë largësie dhe sa breza largë janë për shembull me vëllezërit Frashëri, dhe pak a shumë në çfarë periudhe ka jetuar pa arsye përbashkët me ta. Një linjë tjetër që mund t'ju përmend, është për shembull familja e Bushatlinëve, që kanë sunduar pashallëkun e Shkodrës për disa shekuj. Edhe kjo linjë dihet tashmë, është një rezultat interesant, si linjë gjithashtu është një nga linjët e vjetra të Ballkanit lashtë. Gjithashtu hapjogrupe V13, por një degë tjetër e tij. Dhe kjo degë specifike është kryesisht e përqendruar në Veri, sidomos në Shqipërinë veriore, Kosovë dhe pak më pak në Maqedoni. Dhe një hollësi interesante, për shembull, që doli nga ky test dhe testet e tjera në zonën e Shkodrës, ishte që përveç Bushatlinëve, ka dhe familje të tjera sundimtare të Shkodrës që i takojnë pikërisht kësaj linje dhe kanë paralajmërisht përbashkët me Bushatlinë. Dhe është interesant që ka pasur dhe rivalitet në dërmjet këtyre familjeve, po që në fundit kam pasur një përardhës për bashkët që ka jetuar pak për para periudës osmane. Alban, do donim gjithashtu të të pyesja në këtë moment. Ju personalisht, a e keni bërë testin e adn-së dhe rezultatin cili ka qënë? Pa tjetër që e kam bërë testin, sepse edhe vetë projekti lindi si një lindi në mënyrë organike, si një zhvillim, le të themi, i lidhjeve që krijuan, pasi bëm testin, pam, okej, lidhemi me këtë familje, u bëm një grup vullnetarësh dhe kështu u organizuam. Dakor, po, personalisht na thuaj pak testin të... Familja ime... Po. Po, familja ime i takon fisit dy tyç të Mansis Gjakovës,
ose tropojës, si që njëhet sot, zyrtarisht. Dhe thisi bëtyç, rezultati im ka qenë rezultati parë nga bëtyçi i tropojës, dhe tashmë janë një grup 6-7 rezultate. Një diçka interesante është, për shembull, që të gjitha këto rezultate dalin në përputhje me njëra tjetrën dhe vërtetohet prejardhja e përbashkët, sipas gojëdhënës që kemi trashëguar për gjithë fisin, pavarësisht se jemi diku te 9 ose 10 fshatra, që të gjithë jemi pasardhës të një personi që ka jetuar para 5-600 vjetësh. Përveç kësaj kemi gjetur edhe lidhje me antarë të fisit bëtyçit në Kosovë, në disa zonat të Kosovës, që gjithashtu i dinim se gojëdhëna, po që tani u verifikuan edhe shkencërisht me metodën e testimit të adn-së. Dhe në qo se shkojmë edhe më lartë, pastaj mund temi që rreth 15% e gjithë paraardhësve, e gjithë shqiptarve sot, ndaj një paraardhës me fisin bëtyç dhe me shumë fise tjera, se kjo është linjë shumë e përhapur, që kjo paraardhës ka jetuar dhe së shekullit 3, 4, 5, 6, pak a shumë. Në këtë person, në pia terore, janë 15% e shqiptarve sot në gjitha trevat, si në Shqipëri, në Kosovë, më që do një tje. Në fakt, është shumë pra, informacioni që den nga një test është i boshën, por varet se sa do të gjurmosh dhe qëfar rezolucioni testit do të bësh. Por në këtë pikë ndalemi pak, sigurisht që kjo është projekt shumë interesant dhe ti e tregove në përmjet edhe analisa adn-së, apo gjithasaj që ka mund të këtë qënë si një historie më pashme, reale, që të kuptosh e të njësh më së miri. Unë dua të të pyes në raport me qytetarë, në raport me ata të cilët të ndjekin, të njohojnë, ndjekin projektin tënd, ka një interes për këtë çështje, a janë ata kurështar të zbulojnë, themi, origjinë e tyre në një farë forme, e keni shtrirë edhe më gjërë projektin? Po pa tjetër që ka interes, një ndër arsyet sepse kemi faqën e Facebookut projekti Rrënjët është që qytetarët që kanë interes të kenë një adresë ku të interesohen dhe ne mund të orientojmë që okay, është kjo kompani, është kjo kompani tjetër me një test pak më ndryshe dhe të ndihmojmë që të bëjnë testin që u përshtatet më shumë atyre, se varet edhe nga lloji i testit. Ka interes goxha, projekti është në rritje, po në fakt kemi një kampion relativisht të mirë për shumicën e krainave në Shqipëri. Kemi probleme me figurën. Do thoja pjesa jugdhjetore ndoshta mund të ketë pak më shumë nevojë për rritjen e kampionit, mund të shihni të ardhmën e rezultateve që ku janë rezultatet më të dendura, ku janë pak më të rralla. Gjithashtu edhe në Kosovë do ishte mirë që të rritet kampioni, po interesi ekziston dhe jemi në rritje graduale. Duhet jemi projekt vullnetar, duhet shumë punë, kështu që gradualisht besoj që do arrim synimin që kemi. Mirë, ne Alban të falenderojmë shumë për këtë lidhje direkt drejt për drejt nga Dubai, ku kemi sjell vërtet një temë interesante dhe të rëndësishme, sepse është bukur të zbulojmë nga i kemi Rrënjët në këtë test adn-së. Faleminderit shumë për këtë lidhje direkte. Përshëndesim. Faleminderit gjithashtu dhe ju ftoj edhe ju që ta bëni testin, nëse keni si interes historinë dhe do t'ju orientojmë me shumë kënaqësi. Me shumë kënaqësi edhe jemi shumë kurioz për të ditur dhe ne nga i kemi Rrënjët. Faleminderit Alban. Ditën e mbarë Alban, falenderojmë shumë. Mirë pashim gjithë njërë. Okay, në pjesën e tretë, ditë sotme, sigurisht në këtë datë të rëndësishme, ku pa dyshim do të të mbyllim bukur edhe me fest, me këngë, me histori suksesi, ku do të këndojmë pak, por kjo do të vijë vetëm pak sekonda më pas, një këngëtar interesant, i njohur, një grupi shumë të njohur dhe që do të na kthej pas në kohë duke kënduar këngët e tij të vjetra, do të vijë vetëm pas pak në studio. Shkëputemi për pak çaste dhe rikthehemi për të vazhduar programin ton, siç e do kjo fest, me atmosferë, me muzikë, edhe me një këngëtar shumë të mirë. Pak çaste muzikë dhe rikthehemi pas pak.